A. B. C. Mësentoria e parë shqipe. Kjo nxënëse në festën e 7 marsit ka improvisuar momentet e hapjes së mësojntores 129 vjet më parë. Mësues dhe nxënës e kanë kremtuar këtë ditë jashtë ambienteve të klasës. Rushiti dhe Bejtushi, dy mësues nga Kosova, pasi kanë shërbyer për 41 vite në arsim, për herë të parë shikojnë nga afër muzeun në Korçë. Shpjegojmë nxënëse për ditën e mësuesit e për këtë far monumenti, këtë far shkollën e parë, amo vetëm me fotografi, me libra, me... E, kemi pas raste ku nxënësit na kanë pyet, a ke qenë ndonjëherë, a ke vizitu, e si vjetë e vendosën se para pensionit, pa ka shumë edhe një vjetë dalmin pension. Qysh herët, ku më pas dëshirë, por mundësia s'ku ka thonë, si mi pas guxim para note, vite 90, s'ku mi guxuas ta përmenmi, as ta festojmë, as ta nëjë. Çdo herë kemi festu pak shumë një sheft. Niko Kotheria, përgjegjësi i këtij muzeu, tha se vitin e fundit ai ishte pasuruar së tepërmi me objekte dhe sende të ish-mësuesve dhe ish-nxënësve të shkollës së parë shqipe. Ka shumë materiale dhe shumë objekte të tjera që janë shtuar në muze, ne ato të gjitha i kemi të pasuruara në dokumente, të cilat janë shkruar dhe janë firmuar nga ata persona që ja kanë dhuruar muzeut këto objekte. Mësojntoria mbetet një nga muzeet më të vizituar në qytetin e Korçës, pasi aty vijnë qytetarë jo vetëm nga rrethe të ndryshme të vendit, por edhe nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi.